Nevila Nika lindi në Tiran në 19 mars 1954. Në vitin 1977, ajo u diplomua në Fakultetin Histori-Filologi, Universiteti Tiranës në Degën Histori. Po atë vit, ajo nisi pun në Drejtorinë e përgjithshme të arkivave të shtetit, ku punoj për shumë vite, duke arritur deri edhe të drejtoj këtë institucion në vitet 2005 dheri në vitin 2013. Ajo është hartuese e programeve studimore të nivelit masër në fushën e arkivistikës, dhe ka qenë pedagoge në Fakultetin Histori Filologji, në degën e historisë. Në fushën e mësimdhënies, Nevila Nika ka qenë pedagoge, dekane e deri në detyrën e rektores në Universitetin Europian të Tiranës në vitet 2018-2020. Në vitet 2014-2015 Nevila Nika ka qenë drejtore e shërbimit të botimeve parlamentare në kuvëndin e Shqipëris. Gjithashtu, ajo ka qenë antare e kshilit shkendësor të bibliotekës komptare, kryer redaktore e revistës Arkivi Shqiptar, kryetar i Këshillit të Lartë të Arkivave, kryetar i Komisionit Qendror të Ekspertizës pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, kryetar i Komisionit të Deklasifikimit pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, antar i Këshillit Shkencor të Muzeut Historik Kombëtar, antar i Këshillit Shkencor të Institutit të Historisë, drejtuese e seminareve të kualifikimit për arkivistët e rinj të sistemit arkivor në rang republike dhe antare e kshilit të lartë të arkivave. Në vitin 2002-2004, Nika ka qenë bashk koordinatore me profesoresh Antonella Ercolani në Universitetin San Pio V në Rom, e projektit Mardhënjet Italo-Shqiptare midis dy luftrave botërore dhe problemi i minoriteteve, financuar nga qeverit italiane dhe shqiptare. Gjithashtu në vitet 2016-2022, ajo ka qenë antare e bordit shkencor të botimeve seriale, ikonografiet dhe Europa, Arachne, editrice Rom-Italie. Nevila Nika ka marrë titullin doktor i shkencave në vitin 1999 dhe titullin profesor në vitin 2011. Gjatë karrierës së saj, ajo ka ndjekur kurse dhe stazhe profesionale në fushën e arkivistikës në Itali, Zvicër e Paris. Në vitin 2013, Nika është nderuar me çmimin Unaza e Katës nga komuna e Prizrenit për kontributin e jashtëzakonshëm në ruajtjen, mbrojtjen e njohjen e pasurisë arkivore. Ky çmim që mban emrin e artistes së madhe kosovare Katarina Josipi, ju jepet tashmë për disa vitesh grave që spikasin në fusha të ndryshme të shkencës, artit, kulturës shqiptare. Në vitin 2017 në Vila Nika u dekorua nga presidenti i Republikës Italiane, shkëlqësia e tij Sergio Mattarella, me urdhrin Stella d'Italia di Grado Cavaliere, me motivacionin për rukëtimin e spikatur profesional dhe për kontributin e vyrë në thelimin e mardënjive historiko-politike, kulturore e shoqërore midis dy vëndeve. Ne Vilanika, Nika, mirë se vini në refleksione, skena është për ju. Filimisht një përshtypje e juaja për këtë skenë. Qfar pritëshmëri e keni për balkamerës në refleksione? Af, nuk kam në një pritëshmëri të frikshme, përveqët të mirë, është një mjedis krejtësisht i veçantë, këshu që besoj se do të gjënde mirë në këto pak minuta që do të jemë këtu. Nuk i ke njohur gjyshërit, por ke njohur gjyshet, të cilat kanë jetuar derivon dhe të kanë rëfyrë për ta. Keni njohur familjen e Bajram currit, Hasan Prishtinës, Sulejman Delvinës, Sulejman Vokshit. Në një kohë kur dëgjohej partia, çfarë gjurmësh l안te ty pasardësit e këtyre familjeve që kishin bërë histori, por që për sistemin nuk ekzistonin? Kur e njohet të vërtetën e Ismet Totos dhe kalvarin e ndëshkimeve të totove në diktaturë? Gazetarja Luljeta Progni shprehet. Un jam njohur hapas hapi me historinë e familjes time dhe shumë të tjerëve, pastaj Dhe më është dashur të bëj edhe të recitoj vjersha për partin paralelisht, në të gjithë, si që thash, në brezit ton, e kemi e kemi bërë, e kemi recituar propagandën e partis, kemi bërë hartime fantastike për partin e për diktatorin, sepse ishin të Pra nëse unë dëgjoja ati matë, qëfar i kështë bërë diktatori ose diktatura, në shkollë duhet të bëja kritë të kundur. Kështu ka që njëta jo, e brezit ton, ose e kove, e kove, e kove, e Tani për shkuar të Ismet Toto, është pa dyshim një ndër figurat që unë respektoj shumë. E kam studuar, nuk është se e kam perceptim, unë e kam parë me detaje, kam parë shumicën e artikujve që ka shkruar Ismet Toto, edhe i vlaj, po Ismeti është për mua një ndër penat më të ndritura të, të publicistikës shqiptare dhe i përket viteve 30, kur ne kemi historinë më të bukur. është shkëllqimi, që nuk është përsëritur për fat Nuk ka nevojë të them asgjë më shumë se sa një shprehje të Ismet Totos që është bota nuk është atyre që ngrohen, por e atyre që digjen. Dhe ajo doj në fakt sepse ai është njeriu që u var në litar nga uh, regjimi ose nga mbreti Ahmet Zogu. Vetëm për shkak se ishte një njeri i lirë, edhe nuk e duronte dot ë uh, diktaturën ose regjimin ose nuk e di se si ta quaj sepse kështë, nuk do të thënë ai ishte një njeri i lirë dhe i drejtë dhe i vërtetë dhe bash për këtë ai u var në litar dhe historia e familjes Toto pastaj vazhdon me të vllan Selaudinin i cili pushkatoj gjithashtu për të njëjtën arsye sepse ishte i vërtetë dhe i drejtë është një histori që na tregon gjithë historinë e diktaturës, pas një diskutim, sepse është një familje që patriotike që ndër breza ka dhënë shumë për për kombin dhe është ndoshkuar më shumë ti nga të gjitha regjimet ose qeveritë, nuk e di se si ti quhet se është çështje historianësh. Por për mua Ismet Toto është ajo që ai ka thënë, bota nuk është e atyre që dijen. ngrohen, por e atyre që digjen. lulljeta, uh, foli, uh, po themi gjatë, ajtë sa mundet në një emision të tjilë, uh, për familjen e nënës time, do të thotë për gjyshin tim i Unë nuk e kam një orë fatkesisht, uh, a ishte i ri kur uh, u ekzekutua, ishte vetëm 32 vjeqë, kështu që ndoshta, jo ndoshta, por uh, do t'a kisha rritur. Unë kam lindur vite më vonë, po jo dhaqë. Ndërsa gjyshin tjetër, o Gjaka Driprishtinën, i ka ndruar jetë më herët në 25-ën, uh, naturisht datë kam uh, e kam jorë, dy gjyshet e mija. Dy gjyshet e mija jetuan gjatë, jetuan gjatës, uh, dhe unë e kam pasur një fatë të matë, dhe e them, them gjithë një. Uh, fëmit që kanë patur fatin dhe kanë fatin, të kenë pranë tyre brezin e më pashëm, do thë gjyshit ose gjyshet, për kohën tonë gjyshet ishin shumë të vyera, ishin ato që ishin më të lira në të komunikuarit me Nipri dhe Mbesat, se sa gjyshrit, të cilët kuptohet bura dilnin jashtë mureve shpis për të punuar, gjyshet tona nuk kanë punuar, kështë që nuk e kam pasat kontaktin që përmëndi luljeta me, me regjimin. Unë kam qënë në një trysni, do të thohja, të heshtur, të gjysheve të mija, si të mos gjyshes nga nëna, e cila ishte shkolluar në, në Selanik, ishte një grua që ledzonte në disa gjutë huaja, por që fati i keq i kishte që që të hum të burin, bashortin, të hum të, të krejt burat e shpis, dhe ajo i kishte, nuk thosht e fjalë të mdhe, thosht e vetëm një gjë, të keqë nëna, nëse nona e thrisnim, mos bjerë në sy, të mos rënit në sy, qarë do të thoshtë në kohën e regjimit. Do të thoshtë që të mos bjerë në sy pras një lojgjoje, as për veshjen, as për të folurin, as për të qënurit, po themi në rjeshtin e par, për problematika që mund të kishtë shkolla, apo vëndi punës ku punoje. Fati e ka dashur që gjyshja nga, nga babaj, bashortja e o gjakadri Prishtinës, dhe me lusit të komit të jetit në mbrojtja komtare e Kosovës një nga politikanët më nëzët të viteve 20, fillimit viteve njëzet ndër organizatorët e kongresit lushjes, ajo nuk reshti së takuari ose mbajtur lidhje me shokët bashkëpuntorit e bashkëshortit e, e saj. Baranësuri nuk jeton të më, por jeton të gruaja ti, e ti, vajsat e veta, mbesat pastaj. E, shikoj këtu fotografinë, se po kaloj nga një tjetër fotografinë para ekzekutimit e, të gjyshit në kalane Gjirokastrës. Në shpi, i rëfej gjithmonë dita ekzekutimit të ti, dhimja që përjetoj familja. Më këshin rëfyrë që a ka refuzuar të që gjelati i heqi stolin, do të thotë para se a të ekzekutohet, është krehur, ka reguluar gjaketën, është bërthyër, dhe për para ditës ekzekutimit, ka lën një dokument shumë të vyër, i cili u mësua për mëndës në gjimnazet, në shkollat e tiran, e, e gjithë Shqipërisë dhe profundis. Do të thotë fjala ati e fundit për para se ndron të ndronë të jetë. Heqja e stolit, me ndoja se mund të ishte ndoshta dhe në dishka që, sepse familjarët nuk kanë qënë prezent në momentin që a i do të ekzekutohet. I vetëmi që e takon një natë më për para, është vlajti i vogën, që dhjetë vjetë më Bo, në vitin 27, do të e, largohet dhe aji nga kjo jet e, për, m, e, me pushkatim, me, përshka, më thonë, dërnuar me vdekje. E, e kam gjetur në kujtimet e një italiani, i cili kishë qënë kërit rasësisht në Gjirokastër, në momentin që ndodhë kjo njarje, e kishë të njojtur më për para i smetin, dhe aji e përshkruan ashtu si që nga kishë të rëfyër gjyshja. Më si që rëfeni në shpi. E gjithë kjo një dhimbje madhe, një dhimbje që vinte nga humbja e shumë burrave. Më thënë nga familja, toto do të vdesin 5, 4 do të vritën në 37 dhe i 5-ti në 27. E njëta gjësh dhe nga familja e baba tim edhe kemi edhe atje të vrarë për shkaqe politike, por njojtja me familjet e Curit, Vokshit, Boletinit, Prishtin, ose Vuciternit, Asan, Vuciternit, ose Prishtina, të Pejanit, familje me, me tradit, me kontribute, naturisht në përkëmbura një pjesë për e tyre mbas barimit të luftës të dytë botërore, me familjen ferri, se po shikoj këtu dhe fotot të kësaj familje, dhe më thonë, me familje familje Begolajt, nga Kosova, Mitrovicat, shumë familje që realisht në tekstet e historisë nëse i ledzoje, nuk e gjeje atë Suleman Delvinës, gjyshja në shpi, kur bisedonin të moshuarat, i digjoja me vëmëndje si një fmi që digjon ditë shka që jo gjithë e kuptonë. Me kalimin e viteve, mbarimi fakultetit dhe puna në arkiv, më bërit i njo akoma më mirë, mirë gjithë shka që unë kisha dhe gjuar në shpi. Do në thënë të vërtetat, ato që nuk ishin thënë, të vërtetat të hidhura dhe të ëmbla, si do që tjetë, të vërtetat duhet ditur, dhe e mira është që fëmis t'i rëfet, t'i rëfet, sot është një bot tjetër, sot është ndoshta historia, është mendohet një konsum, e, një konsum, në thënë, e, e tregon dhe hidhe tutje. Jo, duhet ditur, duhet ditur e, edhe për të kuptuar ku ga buam dhe për të ecur më për para, për ndryshën e nuk ecim dot. Të punoje në arkiva, të ledzoje të vërteta që nuk thuheshin. Si ndërtohej brenda jush ky dyzim mes dokumentave dhe propagandës? Si kontrollohej sistemi i dokumentave të ndaluara? Si u ruajtën disa prej dëshmive të armiqve të sistemit? Historiani dhe kolegu profesor Ferit Duka shprehet. Gjatë studimeve në fakultetin e historisë, u hapë kursi i turkologjisë me e, direktiv të kryetarit atërshëm të Akademisë të Shkencëve, një nga studiuesit brilantë, profesor Aleks Butës. Dhe e, ne ishim një kurs e, ingusht me 5 veta, mi distjerës ka qenë edhe zonja në Vilanika, me cilën kam baruar studimet, dhe kanë qenë dhe një tretë të tjerë, që nuk pojë përmendë emrat, dhe fati e deshi që unë të emrohesha pastaj në Tiran, në një institucion për të cilin nuk kisha digjuar më parë, në arkivin e shtetit. Pa dyshim që emrimi në arkiv atë herë në kohën e komunizmit ishte një e, pra bashkonte në një të vetë me edhe e, një kënajqësi, një gëzim që ti po e mëroshe në një institucion të rëndësishëm të shtetit në atë ko, por e, edhe me angthin që kryohaj kur hyje brenda, do më thënë, e, atë atmosferën e, që kryon të kjo kujdesi i math për të ruajtur sekretin arkivor, për të ruajtur dokument arkivor. Naturisht, kjo objektivisht në një aspekt jep të rjedhime pozitive, sepse ka ndikuar që dokumentet të ruhen shëndosh e mirë. Pra, kras të primeve që kishte koha e diktaturës për uh, sekretin, për vigilencen e tjere tjere, E, ajo që ishte rëndësishme është se dokumentet ruheshin. Dhe këj mund të ishte një rezultat e, pozitiv i gjithë kësaj, që në fakt duke i për një të ri e zymët në një farë mënyre. Por puna aty sigurisht pasi i unë hyra brenda dhe u ambientova, e, me thënë të drejtën me ka thënë knajqësi sepse unë kam qenë tip kureshtar nga natyra, dhe nga që e doja shumë rëndësi në në futa në detin e burimeve që lidheshin me histori, dhe e, mund t'ju them se maroja orarin zyrtar duke bërë punën që i takon të pra anës tekniket arkivistit, sistemimi përpunimi i dokumenteve, e, katalogizimi i tyre, dhe këthehesha pas taj prap mas dite që ledzoja. Ledzoja pa fund për mbajtin e dokument, isha shumë kureshtar dhe mbaja shënime. Kjo sigurisht ishte një ndër, po them, ato faktorët që ndikoj në pregatitin time të shëndosh historike. dërtisë arkivit, depot, vëndet e ruajt, jes të arkivit. Drejtoria për gjishme arkivave e kryua në vitin 63, pasin e nëzorën se ishte një, një drejtorie vogël brënda uh, Ministrisë Punve të Brëndshme. Në vitin 63 do të dali institucion më vete, do të drejtoria për gjishme arkivave një institucion i cili naturisht, si shtha dhe kolegu Duka, ne nuk e dinim, sepse në shkollë, në fakultet nuk nga kishën të reguar asgjë, se ka një institucion të tilë, ka qënë një institucion, unë dhe të quaja, fatlum për shkak të titularve që ka patur. Pse të këtë, dhe nuk do të reshtem së thëni, që duke njësër nga Zef Mala, drejtori i par i ati sektorit vogël arkivit brënda institutit shkencave, i cili do të burgoset për vënd do të hymë ministrisë së brëndshme, nuk do të zgjatëm në këtë, duke filluar nga General Major Velidedi, heroj luftës e Spanjës, të Francës, në luftës dë botërore, një personalitet ndërkomtari, një ojtur ndërkomtarisht, ka një, po themi, një, një reshtë të gjatë drejtusish, si që është Dimitër Kotini, Skander Hajro dhe Spiro Rusho, po flasë vetëm për ata që nuk jetojnë më, të tjerët janë endë gjallë, të cilët u kujdesën edhe në vitin e mbrapsh 67, kur digjeshin arkiva dhe bibliotekat e, e komunitetet e fetare, të rinë të marin edhe leje nga organet e prore, e Ministria dhe komiteti qëndror për t'i grumbulluar që t'mos diqeshin, mos humnin. Kështu që ka qënë personalitete qytetar të vërtet të këti vëndit të cilët u kujdesen jo vetëm për t'i grumbulluar, por edhe për të edukuar arkivistët të cilët nuk kishin mundësi të shkoloheshin në disiplinën e arkivistikës. Në Shqipëri nuk kishte një disiplinë të tilë. Kryuan laboratorin, po themi, e restaurimit, i pari dhe i vetmi në Shqipëri restaurimit e letrës, pergamenën nuk e arritur të bëjmë ende. Dhe gjithë kjo, po themi, gjithë kjo punë e ma dhe ruajtje, Naturisht, për ne arkivistët ishte paksa e vështirë, sepse duke mbaruar një fakultet historie, Ti nuk një fja arkivistikën, është disiplinë më vete, është shkencë më vete, në gjithë vëndet e botës ka shkolla arkivistike. Unë kam qënë fat, me fatë, sepse së bashkë me një kolege kemi bërë stajnë në në Paris, por drejtusit tanë, si që për mënda e, indjeri Hajro dhe Spiro Rusho, e, për këtheni në gjunë shqipe literaturë prendimore. Do të thotë, ne ishim një loj oazi, qetsie, në thojza, se nuk duhet ishim të tjil, ku uh, mund të lezoje gjithë shka, por të gjithë e dinim që jashtë nuk duhet flisni për shfar le zonim, sepse edhe kjo është ajo dhimbja që i thashun që e, ne e kishim vazhdimish këtë që unë të pak të personalisht e kam pasur, sepse nuk e ndaja do të me asni përveç njërzve të mi të gjakut, të ndaja ato që unë shikoja atje, që farë unë ledzoja. E, Feridi e, nuk ndeti shumë në arkiv se e, kaloj në institut në historisë, unë e mendova këshëria i me ishte pa fundë, dhe e, punova atje në dy sektorë të rëndësishëm, të jarëzakonshëm, për nga informacioni që merë, atë të mesjetës dhe rilindjes komtare, dhe të të shekulli gjarë dhe në 12-ën dhe nga 12-a dhe në 24-ën. Kam kërërë disa funksione dhe kjo më ka bërë që të njëja pa funsisht të, ja funsish të merja informacion, dhe që, kemi qënë shumë të luntur kur në 90-e njëshin ne mundëm të pëthemi balhapur, kujdo, arkivi është në dispozicionin tuaj. Gjithë puna e bërë në dekada, rezultohi shumë frydë dënëse, për shkatë, sepse neve në heshtje, kishim bërë një punë kolosale, por arkivi, duhet atë temi dhe këtë, ishte konsideruar deri nga fundi viteve 7 si një institucion i baras vrefshën me punën, punatje, me punën në minjerë dhe më thonë trajtimi arkivistve kishtë e qënë po themi mëj veçanë se sa tjerve, për shkak të vështirësi se jasë zakonshme, të ledzimi të gjuve të ralla, kishim shumë njërës më thonë të angazhuar që t'i njini këto gju, dhe pluhurit problematika të tjera që realisht t'i jepte puna atje. Sa sekret ishte? Arkiv ishte gjithë sekretë edhe ato që s'kishim vlerë për që në sekret, regjimi, gjithë shka, e konsideron të të mbyllur, ishte biblioteka, edhe me përfituroni pasen se qëfar do t'ishte arkivi. Kështë që kur vini studius, kujtoj profesor Ali Hadri nga Kosova, që në asoli në adhuroj disa dokumenta për Ali Kelmendi dhe gjera tira, neve ja shikonim cilat flet do t'japin dhe cilat ja. Më thë njërës vini shumë pak në arkiv, me shumë autorizime, me shumë shtrëngime, por nësi arkivist, informacioni nëse dëshiroje, e merje pa, pa ndrojtje dhe pa, e, pa kufizim. Mas në djetë e puna jo parqe, edhe njësur nga kodi don i arkivistve, duhej e, të shpërndanim dhe të transmitonim dijen ton, një uri tona e, për të kaluarën dhe të tashme, sepse nuk ka dokumenta vetën vjetra fare, ka dhe dokumenta të reja, me studiusit, me qytetarët, të ishim në shërbim të tyre, dhe kuptohet që puna nuk ishte edhe aqelet, në një moment kur në arkiv do të rokasin pa funësish qytetarë, nga të gjitha shtresat të shëqërisë shqiptare dhe mbi të gjitha do t'jen edhe të huaj që do t'a frekpentojnë. E gjithë kjo e, naturisht nga vuri për para një problem t'iket këtë Dosjet në këto 30 vite kanë qënë qështja e përhershme që ka përbalur palët. Tashmë një ligjë u lejon qytetarve që të njihen me dokumentet për persona që janë publik dhe që ndikojnë në jetën publike. Qëfar kemi humbur që nuk i hapëm dot në kohën në duhur? Po sot, si duhet i ledzojmë dosjet e së shkuarës? Ish kreu institutit të sudimeve për krimet e komunizmit, agron tufa, shprehet. Qështja e hapjes apo e mos hapjes e dosjeve është bërë një shaka e te e exageruar në transicionin shqiptarë, sepse nuk duhet të kishin pasur as një më dyshi, apo dilemë që dosjet duhet të ishin hapur që shënditet e parat procesit demokratik. E vetë me dobi për shëqërin shqiptare është që këto dosje, sidomos për ish oficerët e sigurimit, që janë në institucione, por dhe për politikën, të hapeshin urgentisht për të zbuluar, për të pastruar atë kontingent të gjeneratës së fund viteve 7 dhe e 8 10, i cili është rirë rekrutuar në strukturat e lartat të shtetit dhe në politikë. Të uh, themë për të të në dosjet e ish armës së sigurimit të shtetit, uh, nuk janë pjesë drejtëris e drejtërisë për gjishme të arkivave pjese fondeve që ruen pra në drejtorisë përgjishme dhe konkretisht në arkivin qëndror, si shë thash, është ish arkivi i Komiteti Qëndrorë të Partis dhe dokumentacioni që është ruajtur në atë arkiv. Kuptohet që arkivi Komiteti Qëndrorë të Partis është një arkiv i kryuar enkas në shë, për të shërbyer institutit të studimeve marxiste leniniste. Do të thot që nuk ishte një institucion në natyren e arkivit apo drejtoris për të arkivave. Më një institucion po po themi e cila kishte për titulare bashortën e diktatorit, e cila ishte dhe Institutit Studime Marksist, edhe Arkivit të Partis. Arkivit e Partis ka fonde, po themi, arkivore, dokumentare, të sekretariatit, të byros, të, po themi të disa pre personalitete, për zishë rasi i hoqës, i Kapos, e, e të tjerë, agjileshit e tjerë. Të të thotë që është një arkiv, po themi i cili, të vërtetën e, më thënë, e, e periudës së komunizmit, e kishte në shirita magnetikë do të thot në registrimet që ata bënin gjdo mbledjeje. Në basë vitit 80 do të fillojnë të kende imazhe, do të thot kanë instaluar kamera dhe filmojnë mbledjet e, e byrosa apo të sekretariatit. Më për para kishin vetëm incizime zanore. Inqizime zanore do të jenë deri në fund të viteve 80, por fatke cishtë një pjesë për tyre janë fshirë. Pse e them të ato janë, edhe aty është e vërteta, për pash, shkak sepse zbardhjet janë bërë në një redaktim të ashpër, do të thotë që janë reguluar do të thot nuk është ajo, që ka është thënë, realisht në ato mbledhje. Fatkesish nuk kemi gjirime, po themi të njarjeve, në arkiv nuk ruhen, janë gjiruar nga operatorët të kino studios Shqipria e Re, apo më vonë kër u kryua televizioni shqiptar, aty nuk ka. Kështu që nuk bëhet fjalë për dosje, dhe kër fjalat dosje, neve në soli një, një, një loj alergjie në arkiv, dhe filluam të përdorim e kemi përdorit të për parë, një si ruajtje. Duke thënë një si ruajtje, do të thotë një këmish, po themi, ku futen dokumentat ku ruhen. Sëpse dosja konotacioni me dosjet e sigurimit ishe shumë i afer. Në, fil, në vitet 91-92 nuk ishin të pak të njerëzës që paracitëshin pranarkivit dhe thoni ku është dosja ime dhe më thënë, kërkes nga publiku nuk është se nuk ishte. Por ne nuk mund t'i përgjigjeshim sepse ne nuk ishim dosje. Nuk ishim dosje të Sabiha Kasimatit, as të Mishines, as të Bedris Fahiut, apo të dikujtje, nuk ishte atje. Do të thotë që e, unë nuk mund të ju them atë që thotë Zotit Ufa të hapesh në qëfinë. Unë kam qënë për atë që gjdo institucion e kishtë mundësin në fillim të viteve në të kërkonte, po themi pastrimi në një farë mënyre, pranë institucionit tashmë të ndarë nga Ministria e Brëndshme, sepse unë da, dolim vete shërbimi informativ, të kërkonte nëse dëshiron të apo kishtë dyshime të kërkonte informacion naturisht uh, uh, shumë konfidencial uh, nga kë institucion për punojnës të vetë. Për institucion e po themi që kësi më të rëndësishme, mund të akërkonin. Uh, nuk dita të bërë, dhe kjo ndoshta ka siel edhe këtë pështjedhim që kemi sot, që ende thot akuzohen uh, njëri tjetrin, ke qënti apo nuk e qënti. Uh, unë në përvojën time të ledzimit uh, pa asë një loj kufizimit të dokumentacionit qoftë të partis apo të kreministris apo tjera, nuk, nuk e ke shumë të vështirë të kuptosh se si bësh dhe përzjedja, por problemi është që vet arma sigurimit është një institucion interlikuar ka ato të vetat. Instituti i studimeve të krimeve të komunizmit ka bërë punën e vet, nuk janë pjesa të institutit dhe nuk di të them, por në Shqipëri ka një lloj problemi sepse në Shqipëri nuk pati rehabilitim asnjëherë në qovë në bashkimin sovetik, Stalin i bëri purgat e famshme, gulagët e tjere tjere, qëfar ka ndodhur atje krime, në periudhën që do të vime mbas ti, krushovje të tjere, do të ketë periudha rehabilitimesh, njerëzit u rikëthy e njetës të tyre normale. Fatë kësish në Shqipëri, nga 25-a në nëndjetën, ku shë e mori goditjen në 25-ën, i vazhdoj dhe në 90 nëndjetën. Dhe në kampe, apo në burgje, do tjenë të ndarë dhe mu ajo që më, më sirët edhe, edhe në veri do të thoja, ishte që diktatori ishte interesuar që fa thonë të burgosurit për ta. Do të thotë që edhe brënda në burg, a e që shi burgosur do të thotë fjalë, normal nuk do të adoj pushtetin se është dënuar. Kësu që më duket e, që ka një gjithë që nuk shkon në këtë mes, sepse edhe atje do t'jen ata që të parë i udënuan të parët, do të gjënde në, në të njëtën logore, apo të njëtën kamp internimi, apo të njëtën shatë, apo të njëtën burgë, me ata që këshin futur vetë më për para, e këpëton, ka një lojë gjëje që nuk, nuk shkon në shëqërin shqiptare, nuk pati asë njëherë, asë njëri nuk kërkoj falje për atë të qka kishtë të bërë, për ta kuptuar pas ta që edhe kure pësoj vetë, do të thot e kishtë kuptuar gabimin e parë. Do të thot persekutorët e viteve të para, persekutorët e viteve të para, do shta mund të haken pësuar, e pësuar më vonë apo më për para, ka një loj përshjelimi në këtë drejtim, gjykoj që ashti që doli që u morë vendimi nga kuvëndi Shqipëris për t'i hapur, nuk është keq të hapen, të dihen, të paktën të, po themi, të seleksionon edhe pse është vonë. Për isë vërtetës nuk është më ajo që do të kishtë që në vitet në për shka se një piesë madhe etusve, e madhe për e atyre etuzve tuzve, mua më ka rënë rasti të ledzoj një fletore, po themi, jo, jo për qëzë vërbal, dikush që në një mbledhje mba në shënime, të frikshme, ndryshme se qëfar ka ndodhur me njerëzit në vitet, po themi, nga fundi 24-ës, 25-ës, 26-ës, dhe në 28-ën. Jo se më pakë dhe më vonë, por në ato vite realisht nga jo fletore e mbledhjes organizatës së partist degës drejtorisë sigurimit shtetit, kam parë gjëra që të pabesushme. Shqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqqq <të> E shkuara ka lënë pak njohje për gratë që kanë bërë histori, që kanë dhënë kontribut të jashtë zakonshëm në të shkuarën tonë. Cila ka qenë ajo grua që do të duhet të anjohim më shumë. A munden shqiptarët në Shqipëri dhe Kosovë të rishohin të shkuarën në efort të grave? Ja si u përbal musin kokalari në gjyqin e saj përbal akuzave të ishë regjimit. Ne nuk bashkua me pushtuasit. Ju jo e dini mirë se unë nuk kam bërë asgjë gjë kundër jushë, Asë kam bashkëpunuar ndo njëherë me pushtuesit, do të më dënoni, jo sepse jam fajtore për ndo një gjë, se ju komunistët nuk do të lejoni asë një parti tjetër dhe për ta justifikuar këtë ju pretendoni se ne po përpicheshim të rëzonim qeverin. Jam e pa fajshme, unë nuk jam komuniste dhe në vetë vete këj nuk është krim. Ju fituat zgjedje dhe unë përfundova në burg, ju më arrestuat dhe po thoni se jam fajtore, unë nuk mund të pranoj këtë, nëse do të kishim fituar ne do të kishin botuar një gazet në të cilën njerëzit do të kishin shprehur opinionet e tyre. Aty do të shihej se kush po shkruante. Ju asnjëherë nuk deklaruat se të gjithë duhej të ishin komunist. Ju thatë që jeni duke mbrojtur shtypin e lirë. Unë nuk jam fashiste. Unë jam për një kulturë demokratike. Unë jam një ndjekëse e nderuar e samifrashërit. Unë nuk jam komuniste. Është diçka që unë nuk e kuptoj. Ehe, janë fjallë lapidarë të mirësin e kokolarit, por realiteti ishte jashtë zonë ishte hidhur në momentin që ajo është me sharpën e zezë, sepse i kanë vrarë të dy vlezrit, kanë djegur arkivin e familjes tyre, të la i sa ishte noterë, kanë djegur librarinë të tyre, Uh, ata ishën botus, me shqiptare, dhe më thëmë familia kokëllari ishën familje me kontributet të mëdhaja. Uh, të thuash për gratë, uh, do të thoja që gruaja shqiptare ka një, uh, po themi, uh, një, ka patur një rol jo të vogël në shëqëri, edhe pse neve flasim më pak për gruan. Uh, gruaja shqiptare është uh, mbas të gjithë burave që ne i themi emrat, nëse nuk gratët tyre të nuk do të tishin një mbështetje e për familjen, një mbështetje për vetë burat e tyre, nuk do të kishin arritur aty ku arritë, eh? këtë duhet a themi. Gra, gruaja shqiptare i bashkanjitët burave në mërgimë, shofë këtu fotot, mërgimtarve, kolonitë shqiptare të mërgimit, gruaja është jazornisht aktive në këto koloni. Eh, shohë motra qërjazi, nëse ka për gra që ne duhet t'i ngrem lapidar të tëre grave, për emancipimin e gruas shqiptare, femrës shqiptare. Në një kohë kur ishën me perandorinë Osmane, unë kam fotot të, të vjetrat familjes ku gratë e familjes nuk janë të mbuluara, janë të veshura, janë muslimane, se po flasë që janë të kryshterë. Dhe më thënë, të gjitha komunitetet përpiqeshin në të gjitha mënyrat, familjet për të emancipimin e gruas. Motrat që rjazi, parashivia, sevastia, Mysinea, Sabihaja, janë shumë, e, do të kujtoja, edhe ato që u rështua në radhët e lëvizjes antifashizit, po të me njërimin komunistë, si që ishte rasti i drita kosturit, vajza ali femi kosturit, një personalitet i kohës, e, më thënë, vuajtjet e tyre janë pa fund, Mysinea e thot hapur që unë nuk janë komunistët, mos që nërit komunistë, ishte faj, jo, absolutisht, a e Shqiprin e donë të do sa më shumë se sa dhe të tjerë. Kështë që e, ka diçka që neve në rëfimin e historisë tonë të kaluarës tonë, gratë duhet të zënë një vëndë, jo thjeshtë Marigo Pozjo që qëndisi një flamurë, edhe a ishë një gjesi a zakonshëm, por ajo që hapi një shkollë Shqipe, ka dhe të tjera, personajët të tjerë që realisht i bënder vëndit, një shëqëri që është vetëm meshkujt, maskuliste, historia jonë, vetëm, ka një gjë që nuk nuk shkon, nuk shkon. Unë, motra qëriazi, do t'i vija në pjedestalë, mësineja vihet përshkakt që Qëndrimit që ajo në qëndrim nuk do të doja të përdoria fjallën burrorë, po di tos, një tosë, një qytetare e denje këti vëndi, që do të kishtë e bërë shumë shërbim së shqiptare, nësa e do ishte të ishte e lirë të vazhdojnëte jetën e saj, si studiuse, si shkenstare. E njëta gjë për Sabia Kasimatin, ishim pak këto gra. Por, uh, uh, ajo që ka erdi pas 24, si shte me gjithmënd uh, shume hidhur, shqiptarët menduan që po themi të pak të në që e dinin, e majta ka të majt lindore dhe të majt përëndimore, të kuptohemi, shumë ishin të majtës prendimore, përfshirë dhe ata që ranë gjatë luftës që u vranë. Ne fatkecisht u lidhën me Beogradin, kuptohet që njerës që doni Shqiprin, ne doni të lullzuar, dhe këto gra këshu janë. Kështë që instituti i motrave që rjazi, së bashku me bashortin e Sebastis Kristodak, instituti Dako Kirjaz në Kamës, është në themelet e edukimit, sepse ka një, një, një debat pozitiv në shtypin e viteve njëzet për emancipimin dhe shkollimin e gruas. Femrë sepse është gjysma popullësis. Dhe si mas patriotve të asajkohe, ishte që një shëqëri që nuk shkollon gruan, vajzën, nuk ka të ardhme, sëpse ajo është nëna që i ri ma afer fëmive. Gratë që do të vinë në bazë 24-ës, nuk do të detyrohen, po themi, të jenë, të vishkojnë konform ati, po themi, kuadratit që, por të talentuara, si që ishte Tefta Lola Gjoka, Jojgje Truja, apo Androni Qizeng, o ka, më thënë, në piktur, në muzik, në... Në dhe në gra që realisht neve dhe sot duhet i kujtojmë. Por, ajo që erdi gjatë regjimit, duhet ishim të gjithë njësoj, nuk mund kishte, duhet ishe në një loj kornize që realisht ishte frikshme dhe nuk prodhonte asgjë, asgjë të bukur dhe asgjë të mirë. Sot ende i kujtojmë ato pak gra që arritën të shkoni në një nivel, po themi, të instancave të shtetit shqiptar, por kontributit tyre nuk nuk ishte a që neve do të dëshëronin, sepse një grua si misioneja ishte e frikshme dhe turpshme për shtetin shqiptar që duhet a linte, po themi, të fshin të rrugët e rëshenit, apo sabjaka si matin të ekzekutonte me një tuf burash, pa gjyqë, pa asë një gjë, nuk ka ca gjëra që realisht janë gra që duhen kujtuar, duhen, po themi, vën në pahë, e... A i kontribut që ka qënë, duhet po themi e, gjetur mënyra për ta rrëthyer e këtë të kaluar. Edhe më përpara, kujtoj një dokument shumë interesant të këthemit e arkivi, në fund me si shekullit të 19-ë dhjetë është, një krengritje, diçka një revolt në jukë të Shqipërisë edhe mblidhen 200 graf në burgun e këtë djunë nuk e ditë si li qytet në jukë të Shqipërisë për t'i liruar djem dhe burrat dhe detyrojtë E, no, autoritetet osmane të lirojnë nga burgu, dhe më thëmë, ka dhe edhe gratë të tila që edhe kanë luftuar e, së bashku me bashortët, e, vlezrit edhe familjarët e tyre kundra, po themi, padrecive e tjere tjere. E, por, e, gruaja në basë gjatë regjimit komunist duhet ishte tornitore, duhet bënd të zborin, duhet bënd të aksionin, duhet të gjellën, duhet rriste fmi, duhet i bënd të gjelën, Gjitha, e, realisht, e, që e një të e ati rendi normal që duhet këtë edhe vëndit që duhet këtë gruaja. Do të thotë që duhet këtheshe në një burë, në një farë mënyre. Nuk shkonte, nuk shkonte. E, thash, ka disa gjëra që neve duhet i kujtojmë, duhet i atregojmë vajzave dhe djemve tanë, mundin që kanë hequr tashmë gjyshet apo nënat e, e tyre për t'i rritur, për t'i edukuar në kushte vërshirësie ekonomike, trysnie ideologike, politike, edhe frike të, të vazhdushme. Më thonë, të gjitha këto kanë si të pasoja në shëqërin shqiptare, të cilat nuk është aqelet në 30 vjetë të, të fashitim. Ne vilanika. faleminderit që ishit në refleksionet. Halim juve, shpresoj që ti kemë përmbushur për të shmërit tua, ja.